Olian, a mu më shpetet pakzone? Po, që se ka fundi është? Po, ti, që se a ke njës ka fundi, ka fundi, po kjo fund bez paska. Po, që vre se edhe njës tropi ka mbetë dhe mbera? Po, tja, që ashtë po më shpetet anë një kanë të injysa? Po, nuk e di bet, nuk kom pëlqet që shtu kur ja filloj listare dhe nuk e mbera i dirin fund. Pa, bit, bit, e po s'pja fillo veç. E po, më mi këshira e kitë që ustët ajo. Ke që pi këshire? E tjera herë meris të kështu smullë. E që pa të pëngon dhe të muzika? E bre, nuk me në zuku ka zhumë, hishtë nuk mu koncentru. Une jam krejt e kuldër ta jote. Une kur nuk mojme mësu kur nuk ka zhurë. Qysh, a shën muzika? Po dhe? E bre, qka nuk mi njëri? Po, të disë ajo nuk është efektive. Po, në gjithmonë në po pasë këtë mënyrë dhe që, bë mirë. E, a Filipe dhe të gjusët ajo? E, për çka të pregadit ti? O, janë të mësu për të stane. Sa shumë pas ke bëmësu. A je pregadit? Po, jo pregadit pak, po ka më shumë si me prej gjusën vjetonë të parë. Kuku, sa shumë pas ke bëmësu. Blja, a i t'li që të ajo? A në janë e që pi lypi, pa në nërbuz? Që? Fëll t'i jatë, i pasma. E, bravo, hajta, shkna që në gjë muzika. Hej, Lian, ku e pi që këtë fjallë se si në të kuptu? Ekzemplar, a e di që ka i bje? O, Lian, Liana! Qa ki moj se i të lishtina, sa shka pra kisat? Ka dani më zbërtet. Qysh? Më zbërtet. O, sa për të të një kur gjo, o hekë në gjusët. Prit bët i ikin në gjusët e kur gjo së nisha. Qka? Qka kemi mëjtë bërtit? Ku kja është mëjtë bërtit? Unë e bilem me shumë zatur të kolla. O, janë dhe të shkemi të bërtit. O, një me, për ashtë ta se kumë një vetën se i kumë pas këta. Nese, për çka ke të në pytë? Po, për që këtë fjallë? Ekzemplar. Që shkja dhe njerë? Ekzemplar. Që ka të me thonë për kjo? E kumë një dikun që këtë fjallë amë së pëm kujtohë tash. Ho, lodha. E po, a dalë me pak jashtë dhe te merë ajrët pasër dhe pushënë? Po, hajde, super. E, Marakil, atë këmë thonë që sërë ka me të fitone. Nesem, sot ki pas ka fakë, se kur s'kishe mund më fitu. Po, a mund që beti në erë me pranu humbjën? Po, mëra, në zhërë e pranë e hundën, a nuk kur hupi për një me, se kjo ta shihu pa ke pahiri. Qysh me pahiri ti të zero? O, ajde një, dy, ajde dhe treta, po ti të? Nese, edhe ti ta shumë ke gjithë në teren të anin. Qysh po me në teren të anin? Jo, me nuk jam të menuar shi, jam të menu për lën të anin. I sem të të kuptu. Në kom tash me kujdes e kom të avizatu krejt. Hajde, bashka me ngu me kujdes. Mu, basketi për dore nuk më shkon, ta dish. Edhe, shka po do me thanë? Pe, vidash dhe me thanë se ty, ta e përdore se ty në basket jema i fërson. A më në shpër të tjera haroje. O, Akil, në do sport që ta zgës ti, unë e kam me të fitu. Qish me më në shmukon qa që i sigurët se nuk për të kryptir. O, Akil, shumë e thjesht be, unë jam ma sportiv se ti. A një, a për do me provu në e sport tjetër? Po, më revit zgë dhe sportin në ca ura kena mu taku. O, a bashkë një sigurëta? Shumë i sigurët, me vetëbesimin që e kam me shumë shilë të kënuj. Ane, pra, ata organizën një loj, punë e kundërte e futbal. Futbal? Po me zero më rëtla. Ane, e di që ka vetëbesim të madhë, po nuk është problem, veç kaldëm, a e për me luta jo? Po. Ane, pra, përbëjmë këshu, ti banë e ekipën tëne, unë e ti banë në ora 3 para ndërtesës. E po mirë, zgatë e dorën. Hajde. Hajde. A po qëmë? Qu.
Po, Jeda, a i dit që ka shansë a desrë më s'me shku në shkollë? Pse maj? Po, se di mu më sanë që shtu amon, ma kam përzi edhe mu diqka. Pse, qka t'kam përzi? A është ai fejsta qka? Jo me t'fa fejste, po e kishin që një letër anonim në shkollë. Qfar letër, ku shë ka shvitat letër? Se di ku shë ka shkru ajo letër anonim, nuk të regon se ku shë ka shkru, a me kishin kërcnu diqka. U që ishbe atë e kanë që letër, nuk e din se ku shë. Së di, po, nëse që kjo është e vërtet, atëherë të shofë misot në lajme. E po, unë du të me këshi lajme që të shohë kam kumë për pregati për test. Po, një me, për ty mirë është që nëse nese nuk pahim, se ba tërë, më nëshë me lëfëndu po me mësu për test. Po, edhe mu bashkë atim shkoj menja. Unë nuk pari me kuptu se qysh më nëtë lajnjere me që letër, edhe ajo mu kanë anonim që sot do ka bu shumë e letë për mos me zbulu ku shë ka quar letër. Po, qysh është a letëra plika, qysh? Jo, be letëra jo është kështu si e-mail, si letër elektronike, diçka qështu. Aha, për që ata të nuk e di se kusha. Se ato mund me qenë e-mail fake, me emra fake, edhe mund me që letra. Po, po, s'po boj me kuptu, pse një njeri kishtë dasht me qush ashtu letër anonim, me të sa për mësme majtë mësim. A i di sa keq ta bërë neve për mësme majtë një ditë? Shumë keq. Po dhe, po këto janë shumë ka përgjeqim, nuk përnojmë para se me bohe. Po, nëjse, kryesoria, nëse që kjo është e vërtejnë atëherë, ti kje dhe me shumë po me mësu. Po, për një me isha gëzu që e patë më shumë kopë më pregatit për test. A nuk e mësu pa? Po, jo, nuk ka që nuk ka mësu, po kam shumësime. Po bre, edhe unë ka shumësime mi mësu. Po unë, s'moj be me mësu ato vishme një ledzume. Do të me i ledzume nja 5-6 herë për me arritë mi kuptu. Po edhe njët jam. Hej, a po shkojmë nalt? Po, a prins mi edhe pak qëtu se po pëlqen qëto maj të pasër dhe tani shkobi. Okej, po rrim. Djem, faleminderit shumë që keni ardhë. Po për ty gjithë jena këtu. Ju e dini që në futbol dhe na shumë ekipe e mirë. Po? E po ngom nja, për dini për që keni ardhë? Jo. Qysh me jo? Ka vonë kina me posë një likë kundër Akilit dhe shokëve të vetë. Që nga pa tjetër do të me fitu. Po më shumë rëzit besë kina me fitu? Po më pejdi që kina me fitu, po do të me posë një plan të lojës. Po nuk na duhet be plani se na dina me lujt? Po e di që dini me lujt, për na duhet me posë plan, se në qofë se shkojna me lujt vishë qashtu në hupna. Ata nuk din me lujt ma mirë se na? Po s'din dhe, po në qofë se organizohen ma mirë se na, mujnë me na fitu. Shansa s'ka? Që shansa s'ka? Apo ngoni mu ma mirë? Mende? Qere? Unë janë ngovë, ju dini për parë. E mësu të planin, e ju të regohat që me lujtë. Fitore! Hajde. Ngovë, është mirë që na me pasu e jo me marë topin kam. Ok, edhe në me nëjerë qëtu. Shumë i fa që do me thonë, se mërë tupin, mu njëherë pas edhe më shku mi zigzag. Shumë i e nëse lujtuja, deri në gjash edhe unë du me fitu lojnë gjash me zero. Wow, shumë është e ju, nuk i dija kemi me mujtë. Lini, lini, që shof, as e nëse do kënë ato. Këndër kuj kemi me lujtë, në të tre, që do me thonë matë posë, këndër binit. Edhe bini është i mirë, edhe a i lumë në mirë. O, jo, mora, na që së në me lujta. Ato ku zinë me lujtë. Ej, a kina i plan të samë, që shumë të menë me një mja bë? Në gomë të ashtë, unë i di reglatë të futbalët edhe e di që shë organizohet loja. Që shumë thunë pra me organizu lojen? Po, që njëmë një për juve ka me nejtë një gol, që ko paskohë ka me dali dhe ka me hinë që me mujtë me vashu me dhanë golla. Pra na veç për para kina me nejta? Jo, unë e rinë mes, e mburi misin e funshës, tiri për para edhe në pret nejve që më ta gjithë fatë, ka me dhanë gol. Aha, do me thonë njëmë për para, shumë mirë, më përqenë kjo ide. Ok, fundu ku të murën vesh. Kur është loja? Loja është në tre para më dërtejsës. E po më poqon e të shkoj diri në shtëpi edhe të ha. A në shkoti edhe më su vëna. Në të presin para. Ok, hajde pra, shihemi më sa nej. Ha. We'll be right back.
Hej, ni me, sa followers e kire Insta? Po, mu ka voti ku 10.000. Oho, sa shumë, e qyshimrine? Po, tu posto dit për dit foto edhe të bohën. Po nejse që kjo dyqysh pak palidhje me postu tanko në foto, e qenë njerës me ditë se qka i të bo, me qka i të mirë, me kanë je. Po sot që kjo pido këtë interesant njerëzve? Katastrof me thënë. Po ju gjithë kush me lënë si ti, se cilje ka me ndimin e ndryshëm. Hej, që ka mbe që të që atje? Tu lujtë futbol koka. Po shumë be për përdasin? Po be shumë, a shkoj për këshyrëm? Po hajde, a po më doku ta vini dhe Akilian që atje? Po ato dy koka. Hajde, a shkoj? Hajde. Hajde. Po e vjen tjera në kushtonë? Qa këti gjëllo? Vëlla fajnë! Qka? Faull! U qfar faullu mërë hajde luj? Qfar me luj, dhe me ka topin? Jo për nuk tep, se nuk e faull! Qish me nëske faull kive të ma thikamën? Asht nuk të prej, ka! Së nuk e prej? Pa, fa, renci! Hajde dhe mërë gjëllërse, se nga të luj këtu bale! Pa, s'ka nga të se nga të luj, jo! He, mërë, qka i li të bo? Që e me këtë akili, si zdo herë, së mirë mi veshkur? Ja, mon, po ki kulleri kishe po dhe diçka, vish, pan, palidhe për te. Po shuaj me mo, ti se zdi me lujt. Une, bëll mirë anë të ditë, po ti se të ditë, vish li fall, palidhje. Po ti se të ditë me lujt. Bëll mo, lëndit. A jene të e një vejtëk? Vic, a e dini që as te nuk dini me lujt futbal? Shpo fol, që dy lidhe me futbal si ka e, po shu? Po, une e di që nuk di me lujt futbal, ama... Astrali për jo vedeve nuk dini, veç për lanë që shto bani si fmi. Me mgu mu, on kisha than, me shkutën aj klub futboli, kështo edhe aj trajneri shka jo ushtron ato, ju kanë zërën dhe juve që shmelu futbol. Që do një shkojnë, po unë i di që jam i sakt. Po edhe unë e di që jam i sakt. O bre, ju nuk dini me lut, për mendimin te, ma mirë shkojnë të aj trajner, edhe ju ushtron, e ju me bo që shto si fmi. Ale, po hande shko, hande. Ane dhe shumë në kështu i sa. Ani se shë shumë një. Ane që, shtu ma mirë, bare e zinë probleme, se me mejtë për juve. Mirë se erdhët gjemë. Mirë si e gjemë. Si e në, ajnë e mirë. Mirë. Më thonë, unë jam trener i Minas, jam trener të Akademia Klubit Futbolistik Shkupi. Këtu dhe më thonë, Akademia joni përfshin në rreth 300 nxënës, si kur ju që ka jeni. Në më thonë, kemi generata ndryshme, kemi nxënës të generatëve të ndryshme, kemi generatës prej 2004 dhe generatën 2015. Qfar hali keni, për shka keni artë? Mos valë, doni, mori një strupë, mori një strupë futbol? Jo, kemi artë për diska tjetë.
Çfarë shqetëson? Po, na kam të lidh me hall me binin, edhe unë shita për me amur tokin edhe kili të fal, edhe pja të janë si problemi. Problem, a keni pas refer gjatë ndeshjes apo nuk keni pas refer? Më refer na vet. Ju vet keni referu. Po. Në më thonë, zakonisht kur referohet vet, atje do më thonë paretit edhe problemet. Se zakonisht do më thonë ju, kur luani njëni me tjetën, do më thonë keni rivalitet. Dhe do më thonë gjatë rivalitetit nuk e dini, për shembull në qofë se ta ka marrë topin me faul, nuk e dini a është faul apo nuk është faul. Po, nëse keni ndonjë shqetësim mës përveç faulit diçka tjetër, a keni shqetësim tjetër apo jo? Po, a mundesh më na tregua rregullat e futbollit se kur është në lojtarin, më amur topin pa me bë faul. Do më thonë edhe futbollit do më thonë kemi rregullat ndeshme varësisht prej gjeneratave. Do më thonë se zakonisht gjeneratat e vogla, futbolli luajnë do më thonë 4+1, 5+1, 6+1, 7+1 deri do më thonë nat nivel do më thonë kur të arrihet do më thonë 10+1. Në qoftë se Akili ja ka marr binit topin, do më thonë në qoftë se ja ka marrë me trup pa duar, do më thonë ajo nuk është faul. Në qoftë se gjatë kur ja ke marr topin ti, bina do të thoni ke përdor dur, ajo është faul. Në qoftë se ke shku prej mbrapa, ajo është faul. Në qoftë se ja ke mshu, do të thoni në këmbë, ndërsa nuk e ke marr topin, ajo është faul. Do të thoni fauli zakonisht do të thoni bëhet prej mbrapa ose do të thoni gjatë përdorimit të duart. Në qoftë se do të thoni nuk i përdorim duart, në qoftë se marrim topin do të thoni, po ja shpjegoj. Hop, me trup, kjo nuk është faul, kjo nuk përmban faul. Diçka tjetër? Pyetje vetëm. Në dy pyetje tjetër të futbollit, po, a mund trajneri me marr karton të kuq? Trajneri po, domethënë në zakonisht domethënë gjatë ndeshjeve trajneri mund të marr karton të kuq. Në qoftë se është temperament, në qoftë se referi kur domethënë e ka dhënë vendimin, ka referuar diçka ndërsa trajneri nuk është pajtuar me atë vendim. Prapse prap, domethënë si lojtarët, si trajneri duhet me respektuar vendimin e referit, se vendimi i referit është ai fundit. Kur referi ka referuar, ai është e fundit. Domethënë nuk ekziston më qeter vendim përveç atij të referit. Domethënë edhe ju si lojtar, ndoshta kur do të regjistroheni te klubi jon apo ndonjë klub tjetër, kur do të luani futboll, referi çat vendim çka e referon, ju nuk keni drejt të ankoheni, po ne kapitenit dhe mundet edhe trajnerit, por në mënyrë kulturore. A e kuptuat? Po. Diçka tjetër? A mundesh me marr fitim Tomas prej futbollit? Domethënë në zakonisht domethënë botë ka shumë futbollista, por vetëm 1% prej ative bëhen futbollista profesional që e sigurojnë jetën e tyre. Domethënë ju përpas futbollit duhet të merreni edhe me shkollë, domethënë duhet të takrin domethënë ta kryeni shkollën fillore, shkollën e mesme edhe fakultet. Domethënë çdo herë duhet të keni dy opsione në jetë. Përveç mësimit ti mundesh të luash futboll, por nuk mundesh domethënë ta dish se a kemi shumë me bë diçka apo me arrit diçka. Se mundet të paraqet një farë lëndimi dhe atëherë domethënë nuk ke gjel, as aty, as këty. Për shparat, qëto herë duhet të keni dy opcion. Dishka tjetër? A mund dhe lejtari me marrë karton kuq, pa e marrë verë? Mund dhe do më thonë në gjovë se do më thonë startja për ndërhyra është shumë e ashpër, atër do më thonë aj starta po ajo ndërhyra sankcionën me karton të kuq, nga ana e referit. Ta shkime edhe varë do më thonë kemi bikmën e teknikës, domethënë varet domethënë video assistance referi, domethënë çka i ndihmon shumë referave, dhe në qoftë se ndonjë situatë referi nuk e ka pas, se ai është njerëz, ai mundet me gabu, atëherë domethënë kemi sinjalizim prej varet. Dhe atëherë domethënë do shikohet më mirë edhe situata dhe vendoset vendimi. Pa nëse fiton kupa si për shembull Champions League, tjera, a mundesh me fitore? Normal domethënë secila domethënë klubet apo seleksionet kanë domethënë bonuse apo premie. Domethënë secila fitore shpërblet me premi. Domethënë përpos rrogës çka e ke, domethënë shpërblet edhe me mjete financiare, domethënë që quhet bonus. Domethënë ajo caktohet te kontrata e lojtarit. Secili lojtar ka kontratën e ndryshme. Domethënë ju kur të bëheni sportista apo futbollista profesionist, do të keni kontrata. Në ato kontrata do të përfshihen apo do të shkruani të gjithë kushtet. Ju çka doni. Çfarë ato shpicat në patikat e lojtarit? Po e përmendon pa ato thumat. Thumat, po. Ne, do më thënë ato thumat, zakonisht për shkak se futbolli luhet në fush natyrore, do më thënë në bari, ato thumat janë që të të mbajnë stabilizimin e trupit, do më thënë që mos të rëshqet futbolisti. Do më thënë kemi thumat hekurta dhe thumat të gomës. Ato thumat të gomës zakonisht përdoren në fusha ku janë më të forta, nësa thumat e hekurta zakonisht përdoren në fusha kur janë të lakta apo kur bie shi i madh. Futbolli duhet edhe në shi, edhe në bord, pa parasysh kushtet atmosferike. Diçka tjetër të thëshës futbollit? Çfarë pozitën ti dëshiron të luash? Mesfushor. Mesfushor, ti a ke çfarë pozitë preferon? Unë
Brac. Brac. Kemi luajtur ndonjëherë në mahall. Po. Pozita ta keni respektuar apo? Se zakonisht domethënë kur luani në mahall domethënë nuk ka pozita. Për secili do të shkon atë pozitë natyrore që mendon se ai mund të luajë. Ti për shembull në mahall pozicionohesh para se mendon se mund të shpëlyt para. Ti në mahall pozicionohesh domethënë natyrshëm, pozicionohesh mbrojtje se ta merr me një se mund të shpëlyt mbrojtje. Edhe na si trenera për shembull kur vijnë fëmijët e vegjël kur ilustrojmë, na domethënë i lëm ato ta xhejnë vendin vet fush. Nuk na si trenera për shembull nuk ju thojmë shko ti lut përpara apo shko ti mbrojtje. Domethënë ne e lëmë fëmijën vet ta vendos pozicionin natyror ta xhejë vet. E kuptot? Po, po. Diçka tjetër? Qish më në fushit lëtari prej një ekip me një ekip qivta? Do më thonë në zakonisht ato transferimet e lëtarve bëhet në qënë se lëtari për shemëll të një ekip ka tregu cilësi dhe aftësi shumë mira dhe ekipa tjetër e ka pa si luan. Do më thonë nëse lëtari është, do më thonë ka kontrat me ekipën që luan, atër ekipa tjetër që donë ta marë atë lëtar, ta gonë dëmë shpërblip. Dhe mandej transferet në gjovë se ekipa për shemë po supozen klubi futbolistik Shkupi ka morë në një lojtar për klubi futbolistik Prishtina. Dhe në gjovë se klubi futbolistik Shkupi e shef të arsyshme se një lojtar nga klubi futbolistik Prishtina shumë e mirë, atër klubi futbolistik Shkupi paguan dëshmëlim klubi futbolistik Prishtina dhe e lojtar dhe më thënë vjen të na. Dhe më thënë me dakordin e tëti klubi dhe më thënë tëti kryesi. E kuptuat? E prej sa vjet preferohet një fëmijë të ushtrojë në futboll? Zakonisht domethënë sipas studimeve të fundit, mosha e preferueshme e fëmijëve që mund të regjistrohen në futboll është mosha 7 vjeçare, 8 vjeçare. Mundet edhe më herët, por është e preferueshme kur ti kesh 7 apo 8 vjet. E kuptoj. A ka dalë ai futbollist prej këtij klubi e ka hidhur diku një tjetër apo ka vënë më fashë? Një ndër futbollistët që ka kaluar domethënë në shkollën tonë, akademinë tonë është edhe Enis Babi. Ai domethënë ka ushtruar në klubin futbollistik Albasa, mandej ka ardhur te ne në klubin futbollistik në akademinë e klubit futbollistik Shkupi, mandej ka shkuar në Suedi, prej Suedi ka shkuar në Hungari dhe prej Hungari ka shkuar në Levante, mand tash është në Trabzonspor. Domethënë një prej futbollistëve që ja ka filluar domethënë hapat e parë ka pas tek ne është edhe Enis Babi. Domethënë ai ka sakrifikuar shumë. Pasi që ne jemi këtu në Shkup, a jeton në Blac, çdo ditë ka udhëtue Blac, Shkup, Shkup, Blac, Shkup, Blac, për të arrit nivelin, për të arrit tash, domethënë për ta realizuar ndërën e vet, për të bëu futbollist. Gjema, keni një pyetje tjetër? Jo. Jo. Doni pak ta provoni veten, ta shohmi si jeni me aftësitë juaja në futboll. Mund të provojmë? Hajde, shkoj. Mirosh. Hai să ne largăm. Minute, să ne facem gol.
atë po shi kabe? Jo bre, shon shtundit. E, qka tha trajneri, a ishte kështu najsa serioze? Jo bre, nuk është serioze, po tash du të më kujdis. E, qësh mund është menar dhe dhimt e mësme dhe dhimt? Po du të më shkrit e kjo kam shumë tash. E, po mirë, të veç re e në mës livre. O, oh, kema pëshua, kusht mërë. I den shpirti me nik me një vend 10 minuta. O, qka bëm? E bëm për vejti. Hej, qka bëm në temë, o në të vetë se kusht e kish gabem? Ku, që është bërtit që në këta, zdi që shi, që është si vikja marë, që se kiti këshëshim. E qka kam fajon tash, kjo ma shkeli ka unë, këtë ma thy. Hajë, se nuk ta kom shkel shumë, pak ta shkela. Po, dhe po, unë e pe bajt madhe, unë të ka dhe që ma ke shkel ka unë, ti blok ta kom bërë. Nëjse nuk e këmë di që e këmë pas gabim, po kur nga shpikoj trenerë, atërë më sova shumë mirë. Ehem, të me thanë, ti pas ka pas gabim? Po unë e këmë pas paje që nuk ja dha shtopin, edhe i ki ka pas që su nalë këtu bërtit. Nëjse nuk ishte që vështë janë e bërtit ke, po tu dit bërtit që, edhe në vike mare që tu dit e kam shok. Po, nëjse, pashtu ashtu tash janë mushme. Po dhe, edhe i dina regullat. E, a i keni kërku falje njën i tjetërit? Jo. Jo. E, po, qka i një të prit? Mire ki, a ke në falje që të konvertit edhe që jam bënë nervos. Unë po të falje, po në falje edhe ti që shtyva shumë se nuk e bëna me qëllë, po dasha me fitu. Po, po, të falje. E, që tash kejt erdhe në ven veç Marja ka mejtë këto. E, si për fundim, ku shvitaj? Po kërkush me të mbarazim, se e lanë me në gjysë. E, kur po fillu me petë? Kur dush më re, e ti që kam e fituar? Shansa nuk ka. Amo, tash kini me lujt me regullat treja? Po po, me regullat treja. Po që da shune, vëtë jam arrive topën edhe s'ju las nja me lujt. Po, kemë me regullat treja. Po, bo, pra. Ani pra, nesër, njëtën ko edhe njëtën ven. Da në dilë, u kërë kjo punë. A, qif mi nesër, luzër. Më shumë të mërë luzë? Thamë be? O, aki, më shumë të jam për të thamë. Thamë, që? O, po, a, kime po njëse, për të kam e të fitu? Jo, në kam të fitu. Shpagadit. Heber, qka nuk rinj njerë për juve? A për juve? Për teke. Për teke. Për teke. Më ka li. Arive super, vazhdojme, jam qek një. Qka kimoj? Se e të të mishtine? Mas dhe sekundove. Po e di që zdi, ne di që zdi. Shumë që në zi. Hejda, shumë. Shudoni shkoni, po unës e di që jam.